kam gjetur që ajo? Në rrua që dhe. Më është ruar, kullu dhe gjajau. Ke kotë bëhesh burë. Kjo hudhur për vloga shumë, dreq. Po ngorë mikrobet, ama. Një kupër aki, një hudhur e esu, e të mos në gjesh dhëmbje koke kur. Më shkoj tërst, po shkoj të bush një tjetë. Arre atë, se bënë raki e mua betë. Po ama bilbilejt e pinin me o pingë, gjajau. Gjeri bilbilejt, se ata ishin burra. Në degët e repeve i varë. Po, dhirë, ndekët e repave, atje në janin në shua. Po gjallë janë ata, gjallë, nuk desin të rimët. A dhe këzua? O, shpëtim! Shumë për më drezbishtin me atë gjusë zlugjën ti. Indimoj nga pak. Që përgua? I shkathët që rataja, rëmben në të mundet. Që një paras. Ka të ke marrë zëtë gjaja, o jesh njëri mirë. Po që përgjë, mirë. Se të mos jeti mirë, i kaluar mbi përma. Pa i bi ti qoj si të dhvisklaj. E lem të mo betëm. Jo, rësele, kuj gjeti parat e për këtë birë ko kafene. Jo për kuaj dhe kuj gjeti parat. A. Që ditën e parë, më në e pash, ku po viziton të vesh-mvesh, me një matrapas për kontraband kafe. Are këzua. Këzua. Shpëtim! Urdra! Më sill një kratë rrugë. Mirë, shko, shko.